Albania. Nesër, opozita do të protestojë sërish përpara kryeministrisë për të kërkuar largimin e Edi Ramës nga ajo godinë dhe jo vetëm. Në një kohë kur ditët e nxehta të politikës kryesisht po ja lënë vendin ditëve të nxehta të plazhit, Sali Berisha ka angazhuar strukturat në gjithë Shqipërinë në sprovën më të madhe të aksionit opozitar pas rimarjes së vulës. Skenarët që qarkullojnë janë po aq të shumtë sa që kanë qenë edhe në protestat të tjera, lidhur me koordinimin, vijueshmërinë, përballjen dhe përmbylljen e saj nëse do të ketë nesër një të tillë. Por çfarë synon të arrijë opozita me këtë protestë dhe kush janë kërkesat konkrete ndaj qeverisë apo dhe ndaj SPAK-ut? A është kjo një përpjekje për treguar fuqinë e saj politike dhe për të rivendosur kontaktet me mbështetësit e saj apo një thirrje e vërtetë për ndryshim të gjendjes aktuale? A do të arrijë opozita të tërheqë një numër të madh qytetarësh në këtë protestë për post përkrahësve të saj besnik që thuajse janë në çdo organizim? Çfarë ndodh një ditë pas protestës? Dash apo ndryshim? Ndërkohë, në kryet e misionit do të ndalemi te kërkesa e sotme që kryetaria e gjykatës kushtetuese i ka bërë Kuvendit të Shqipërisë lidhur me mandatin e shumë diskutuar të deputetes dhe ish-ministres Olta Gjaçka. Pse gjykata kushtetuese konstatoi me kaq vonesë që vendimi nuk është ekzekutuar nga Kuvendi? Pse është vendosur në diskutim fuqia detyruese e gjykatës kushtetuese në një kohë kur motoja e socialistëve është që kur flet drejtësia, të tjerët heshtin? A do ta zbatojë këtë herë deputetët e Kuvendit vendimin e kushtetueses për mandatin e Olta Gjaçkës? Pas siglës rikthehemi në studio për të diskutuar të gjitha. Sigla. Okay, për të folur pra për vendimin e sotëm të gjykatës kushtetuese lidhur me mandatin e shumë diskutuar të Olta Gjaçkës dhe më pas për protestën e ditës së nesërme të Partisë Demokratike, të opozitës, kam kënaqësinë të kemë në studio zotin Akil Kraja, drejtor kabinetin Partinë Demokratike. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Mirë se erdhe. Kënaqësi që je këtu. Rudina Ajdari, ish deputete e PD-s. Mirëmbrëma Rudina. Mirëmbrëma. Mirë se erdhe. Reldar Dedaj, gazetar. Mirëmbrëma. Mirë se erdhe. Dhe bashkë me mua do të jetë dhe kolegu im Euronews Albania Ardit Hoxha. Mirëmbrëma Ela. Gjithë aktivitetet e Partisë Demokratike dhe të opozitës. Mirëmbrëma. Më vonë gjatë emisionit do të na bashkohet edhe Edi Paloka, deputet i PD-s dhe kryetar i Këshillit Kombëtar. Ndjekim materialin e parë që ka të bëjë me vendimin e sotëm të kushtetueses për mandatin e Gjaçkës. Kryetare e gjykatës kushtetuese Holta Zaçaj ka kërkuar që Kuvendi të dërgojë me njëherë në kushtetuese mocionin e deputetëve për mandatin e deputetes Olta Gjaçka. Ajo thotë se vendimet e kushtetueses s'ka të drejtë i vënë në diskutim asnjë organ tjetër. Detyrimin e Kuvendit, dërgimin në gjykatën kushtetuese të mocionit mbi papajtueshmërinë e mandatit të deputetes Olta Gjaçka. Askush nuk mund të vendosë të mos ekzekutojë vendimin e gjykatës kushtetuese. Fuqia e vendimeve të gjykatës kushtetuese është e barabartë me fuqinë e ligjit. Të mos zbatosh vendimin e gjykatës kushtetuese do të thotë të mos zbatosh kushtetutën dhe ligjin. Zaçaj tha se Kuvendi duhet të votojë në përputhje me urdhërimin e gjykatës pasi nuk është një procedurë zakonshme parlamentare. Ndër të tjera, ajo ka hedhur poshtë kërkesën e Partisë Socialiste që përmes Kuvendit i kërkoi kushtetueses që të rihapë shqyrtimin gjyqësor dhe marrin një mendim nga Komisioni i Venecias. Kuvendi mbart detyrimin për ekzekutimin pa vones të këtij vendimi. I mbetet politikës vendosi nëse do dojë të zbatoj në konform asaj që ne kemi vendosur në gjykatë, por ne nuk kemi vendosur atë. Një vit më parë, gjykata kushtetuese urdhëroi Kuvendin që t'i dërgojë mandatin e Gjaçkës, që kushtetuesja të vendoste nëse ka konflikt interesi. Zaçaj shprehet se mos zbatimi i vendimit të kësaj gjykate për mandatin e ish-ministres Gjaçka është një situatë e pazakontë. Kërkesa për mandatin e Gjaçkës erdhi nga 15 deputetë opozitës për faktin se një subjekt privat, të cilin e menaxhon bashkëshorti i Gjaçkës, ka marrë statusin e investitorit strategjik. Ardit, çfarë ndodhi sot në gjykatën kushtetuese dhe çfarë do të thotë ky vendim i sotëm? Dhe pse kushtetuesja me kaq vonesë e konstatoi pra këtë vendim të Kuvendit, pra për mos t'i dërguar mandatin e Gjaçkës? Vonesën nuk di ta them dhe rezervoj që të komentoj vendimarrjet e gjykatës kushtetuese, duke qenë se është organi suprem gjyqësor. Por e thën thjesht ajo që gjykata kushtetuese ka thënë sot me vendimarrjen e publikuar, i kërkon Kuvendit që të mos humbas më kohë
tashmë për mandatin e zonjës Olta Gjaçka, por të procedohet sa më shpejt kërkesa për, po themi, heqjen e mandatit për pavlefshmërinë e mandatit të zonjës. Për dërgimin e emocionit, më saktë, në kushtetuese. Po pra, po kuvendi do duhet të konstatojë pavlefshmërinë dhe më pas kjo gjë do duhet të dërgohet gjykatës kushtetuese që në atë rast si refleksioni kësaj vendimare të sotme do të ishte vetëm një certifikim i votimit të votimit në kuvend. E thënë ndryshe, nëse një procedurë që ka zgjatur për afro 2 vjet në Mosgaboj, që nga janari i vitit 2022, kur është bërë fillimisht kërkesa nga grupi parlamentar demokrat, është zvarritur për më shumë se 2 vite, gjykata kushtetuese kërkon që kjo të ndalet, kjo zvarritje, dhe të konkludohet dhe të dilet në përfundimet të asaj që ka kërkuar pjesërisht, ose grupi parlamentar pasi duhet të theksuar, dhe kjo nuk është pranimi plot i kërkesës së grupit parlamentar demokrat, por është pranimi pjesëshëm i asaj që do i kërkuan gjykatës kushtetuese. Okej, Reldar, ti si e lexove këtë vendim, edhe gjuhën gati ultimative të gjykatës kushtetuese ndaj kuvendit, dhe pse majoranca nuk e zbaton vendimin e kushtetueses? Fakikisht, unë e konsideroj... Qëfar problemi ka, pra? E konsideroj logjike veprimin e gjykatës kushtetuese në kuptimin gjithë ndjekës procedurës që ka bërë, por ekziston një precedent, mos harrojmë në Mosgaboj në 2016 me Koglima, kur kuvendi e qoi gjykatë kushtetuese mocionin e opozitës sa asaj kohe. Dhe në këtë rast kuvendi i Republikës, kryesisht dhe veçanërisht majoranca socialiste, e ka refuzuar dhe ne nuk duhet harrojmë që vendimet e gjykatës kushtetuese janë ligj, nuk negociohen. Pra janë detyruese për kuvendin që të zbatohen? Totalisht detyruese, dhe kjo nuk ka ligje përcakton shumë qartë dhe s'ka asnjë lloj ekuivoku përsa i përket këtij lloji qëndrimi. Pra ti thua që dhe duke nisur me precedentin një kuvend që ka shkruar kushtetutën, po 10-ta, dëgjoj, 10-ta e 10-ta ka të drejtën për të bërë mocionin dhe 10-ta e dërgon në gjykatë kushtetuese këtë gjë. Sepse kjo është një dispozitë e veçantë, nuk është një dispozitë e përgjithshme. Në këtë rast, në që se do referojmë në atë kohë deputet të rritë themelimit të cilët që unë një e pesta e qënë gjykatë kushtetuese dhe kërkoj shqyrtim të thëlluar, pra që e hetim të thëlluar të kësaj qështje, ato realisht kanë të drejten për ta vendosën levizit gjykatën kushtetuese, por jo për qështje specifike, të veçanta. Në këtë rast e ka 10 deputetve. Dhe gjykata kushtetuese nuk ka bërë asgjë, as më pak dhe as më shumë, thjesht ka respektuar ligjin dhe ka marrë ka dhënë një vendim, të cilën Kuvendi i Republikës Shqipërisë ka detyrimin për ta zbatuar. Kaq, dhe në këtë rast ata e kanë shkelur, kanë bërë një akt antikushtetueshmërie. Mirë, kanë dhënë ata interpretimin e tyre. Dhe këtë gjë për hijes vetes nuk ka për të mbrojtur Olta Gjaçka, individin Olta Gjaçka. Kjo gjë është për të mos u zbuluar pikrisht kjo tendenca një kriminalisti i cili fut dhe dorën kudo te investitori strategjik për mos ta zbuluar këtë gjë, sepse nëse kjo mandati i Olta Gjaçkës dhe për hir të vërtetës bien kundërshtim, kjo nuk ka diskutim, zbulon pikrisht një aferë tepër të madhe dhe prek kryeministën e Republikës së Shqipërisë. Kjo gjë për këtë bëhet. Pse e prek? Prek drejt për drejtë Edi Rama? Po pa diskutim, sepse Edi Rama vendos tek investitori strategjik dhe bashkëshorti i Olta Gjaçkës është totalisht cënohet një ministër. Natkoh ishte ministre. Po që nuk ka marr pjesë vetë sot ajo. Po pa diskutim sepse është lidhur drejt për drejtë ligji me gjithçka para cilë e përcakton shumë qartë cënimin e mandatit. Ajo është totalisht në konflikt interesi. Pra ti thua kryeministri dhe majoranca po e mbrojnë Olta Gjaçkën sepse në këtë mënyrë po mbrojnë veten e tyre? Po pa diskutim. Po, kjo është fabula, nuk ka fabulë tjetër. Kjo është fabula? Po, nuk ka asnjë lloj fabule tjetër. Nuk mund të guxojë një kuvend të bëjë një akt antikushtetueshmërie, sepse vendimi i gjykatës kushtetuese nuk diskutohet, nuk mund të vendoset fare në diskutim. E përcakton ligji i Republikës Shqipërisë, kushtetuta nuk e tham unë. Okej, Rudina, zonja Ajdari, ti si e pe këtë vendim të sotëm të gjykatës kushtetuese dhe e njëta pyetje edhe për ty, pra që pse majoranca po insiston kaq shumë ndaj mandatit të Olta Gjaçkës? Në një kohë kur ka vendosur një standard tjetër kur vjen puna tek drejtësia, thot kur flet drejtësia neve heshtim. Në këtë rast, duket se... Po pra, duket si kur është një standard i dyfisht nga majoranca, e cila në momentin që trumpeton drejtësinë e re dhe flet për drejtësinë e re për ta respektuar pra organet drejtësisë,
Në të njëjtën mënyrë, po në të njëjtën kohë, është duke e cënuar pra drejtësinë, duke mos e respektuar gjykatën kushtetuese në këtë rast. Dhe në ky standard i dyfisht është problematik sepse tregon që nuk janë serioz me organet e drejtësisë dhe nuk janë serioz në momentin që ata nuk i konvenjon një gjë e tillë. Dhe pikërisht është kjo ajo që na shqetëson dhe nuk duhet, nëse ne do kemi një shtet normal dhe pretendojmë që kemi një drejtësi të re dhe do kemi një shtet që është pjesë antare si antare e Bashkimit Evropian në të ardhmen. Që pretendon të antarësohet. Apo pretendon të jetë e tillë dhe si antare NATO, se gjitha me radhë, gjitha këto pra të regojnë që ne duhet të jemi drejt një rrugë e cila më së pakti mazhoranca duhet të respektojnë në mënyrë absolute gjykatën kushtetuese. Kështu funksionon në çdo vend perëndimor dhe kështu duhet të jetë. Por nuk është ky rast dhe këtu kanë dalë flagrant, pra, duke me rastin e Gjaxhkës, po thua. Me rastin e Gjaxhkës. Okej, okay, tani jo, mos e respektuar. Vlen për të diskutuar nëse do ta zbatojmë. Po do shikojmë se si do. Jo, do ta shikojmë, jo dhe mund ta analizojmë në studio nëse po u shikoj një standard të dyfisht pra të mazhorancës në relat me drejtësinë. Pra, disa i ka lëshuar edhe kur flet për drejtësin, thot flet drejtësia dhe në tjerët heshtim, në rastin e Gjaxhkës, po i dalin për zot deri në fund. E do ta diskutojmë, a do t'i dalin për zot deri në fund, pra, a do ta dërgojnë në mocionin në kushtetuese, po t'i marrë një mendim edhe zotit Kraja. Butrinti, ne bani mend. Butrinti është një plagë e cilë e dhëmë gjdo shqiptari, i cili ka një shqetësim për atë që është trashëgimi, por dhe publike, për bashkët, identitare, por dhe historike, e kështu me radhë. Dhe gjykata kushtetuese, aso kohë ju e mbani mend, para pak muajsh, tha, nuk ka shkelje, e kështu me radhë. E me që përmend e Butrinti, ja, të mbaroj, të mbaroj. Dakord. Dhe po kështu, mbaj mend një para 7 muaj iku, u bë 7 muaj vitin e kaluar, në 2023-shin, kur një grup deputetësh Partisë Demokratike kërkuan gjykatë kushtetuese të jepte mendim për sa i përket shkeljes kushtetutës në lidhje me atë turp, do thoja, absolutisht, se si prokurorët thirën kryetarin e opozitës në shkeljet kushtetutës dhe gjykata refuzoi ta lexonte kushtetutën. Ndaj, pikërisht pra, këtu doja dilja, jo, meqense ti i përmend vetë, duke u nisur nga gjithë këto vendimarrjet kushtetuese ku ju keni patur rezerva. Disa, nuk janë vetëm këto. Po pra, disa. Statistikisht madje janë më shumë vendime të cilat janë. Këtë vendim të sotëm apo ju surprizon? Sot nuk ka ende një vendim pikë spari, pra mos krem edhe për publikun që na ndjek. Si nuk ka ende asnjë? Nuk ka një publik ende, që do të thotë vendimarrja në kupton heqje mandatit të Olta Gjaxhkës, nuk kemi e rejtë. Jo, e që jodë, se duhet e që njërë kuvëndi. Ska vendim, që do thotë s'ka vendim. Ok. Dhe pse kemi muaj që e kërkojmë, vite që e kërkojmë dhe deklarojmë. Pra, jemi në një zhurmë kakofoni për të krijuar gjojat premisat e një demokracie funksionale në Shqipëri druaj, nga ku dhe thirrja ime dhe për publiku që na ndjek, nesër në orën 8, opozita po del dhe për këtë gjë, sepse jemi në një realitet ku kushtetuta po shkelet, po përçudnohet në mënyrat nga më të turpshmet. Për ju po e shkel kushtetutën dhe vetë gjykata kushtetuese, jo vetëm mazhoranca? Ju e mbani mend se si një antare, ju e mbani mend se si një antare gjoja e gjykatës kushtetuese shkoi dhe u premtoi dhe abetimin në një noter, e mbani mend? Çfarë skene po flasim? Pra realiteti mirë, ka kaluar kohë. Jo, kushte ka kaluar kohë, po flasim për një kandidate që kjo shumic e votoi për gjykatë kushtetuese dhe zonja shkoi dhe u betua në një noter, në një bishte madje nën tokë, në një katë etj. Et, et. Pra, këtu është për një sistem i cili e trajton kushtetutën absolutisht si një fasadë institucionale, ndërkohë që realiteti është që jemi nën 2 milion shqiptarë, realiteti është që pacientët me kancer abuzohen, vriten me dashje nga një sistem që e ka mundë vetëm të bëj para, korrupsion, sepse nga koka e dirama, e deri tek pastrusja më e fundit Mipret. E mbani mend të shefes kabinetit Arben Ahmetat e kanë mendën vetëm për të vjedhur. Pra kil, ndaj eri përsëris. Juve nuk ju ka kënaqur ky vendim i sotëm, të paktën pavarësisht se ende s'ka vendim, po do të ketë mbas. Edhe një herë, ju vetëm mund besoj që çdo shqiptar do të gëzohet kur ato 50.000 dosje që presin drejtësi të reformës që janë dosje madhore, prona, probleme dhe vrasje dhe krime, por edhe gjëra më minore që prekin të përditshme në shqiptarëve janë 50.000 dosje, të cilat ende nuk kanë marrë drejtësi. A ditën do të jemi lumtur që thotë reforma drejtësi
prodhojnë drejtësi rreth par për shqiptarët. Dhe me keqardhje, mbyllja e gjykatave, reforma e hartës sistemi gjyqësor, ju e dini, që ka problematika, që do thotë, po flasim, eksakt pra, që do thotë nesër në orën 8 protesta. Do dalemi te protesta, mos e bëj thirrje që jemi në një realitet që domethënë këto vendim, këto deklarata, nuk ishte një vendim këto sot, këto deklarata gjykatës kushtetuese kështu me radhë, janë thjesht në gjykimin tim, modest, shashka për devjuar vëmendje nga kjo kapje totale e shtetit. Pra dhe kushtetuesi është bërë pjesë e kësaj, po thonë ju. Por i përsëris që kjo shumicë parlamentare nuk e respekton kushtetutën dhe në këtë realitet do të thotë që shqiptarët kanë nevojë për një kthim në kushtetueshmëri, në një parlament që respekton frymën dhe letrën e këtij dokumenti përbashkues. Organi që po flasim aktualisht, pra gjykata kushtetuese, e prodhuar në disa nga këto individ nga votat këtyre lloj këtij lloj parlamenti, sigurisht që lë pak kënaqësi dhe shihet hidhur për ato vendime që përmenda pak më parë. Pra një anshmëri e cilën e kemi parë tek SPAK-u, ju e keni dëgjuar së fundmi sekuestrimet e djeshme, se si bizneset lidhur drejt për drejtë me drejtorët e rajon Velis, prona të krijuara mbi vjedhjen e qytetarëve, nuk sekuestrohen, diku po, diku jo, e kështu me radhë. Pra, dakord, se është kënaqësi tuaj me drejtësinë. Kjo është drejtësia, po flasim për gjykatën kushtetuese, është pjesë e drejtësisë apo nuk është pjesë e drejtësisë? Dakord, pra. Ai është pjesë e drejtësisë, ai lan vendin, ai lan vendin së Eldarit. Ai lan vendin 3 vite, por mos thon 4 pa gjykatë kushtetuese. Pse lan? Për të patur një sistem i cili po vonon partitë politike, po vonon edhe qytetarët, 50.000 dosje. Po, apo funksionon të paktën Eldar me këtë vendim të sotëm tani? A duhet të nuk është vendim ndonjëherë? Era të lutem, nuk është vendim ndonjëherë. Është polemik. Nuk është vendim, nuk është vendim. Se mos bëjmë po gjithë kanë të vërtetë, se ka një brendë vendim të kanë të vërtetën këtë gjë tani. Po, ja ta japun fjalën Rudina. Për sa i përket vendimit të sjelljes së gjykatës kushtetuese në lidhje me këtë rast, ishte sjellja ligjore, rruga e vetmja rrugë ligjore. Nuk ka asnjë rrugë tjetër në raport me këtë rast. Ndërsa për sa i përket asaj që ka bërë një gjë të jashtëzakonshme për po, nuk ka bërë atë që duhet. Sa ka të respektojë kushtetutën, ka thjesht ka respektuar ligjin. Ka që fundi nuk ka bërë një, nuk është lajm, është non lajm, është non lajm, është non lajm. Madje lajmi është se kemi një kryeministër dhe një mazhorancë që nuk respekton kushtetutën. Kaq, kjo është lajmi. Ky është lajmi. Dhe unë jam plotësisht dakord me zotin Kraja që thotë që kemi një kuvend realisht për hir të vërtetës Republikës së Shqipërisë, i cili është kthyer në notar të vendimeve të ekzekutivit. Ne jemi republikë parlamentare, ne nuk jemi republikë kryeministrore, ekzekutive. Dhe në këtë rast çdo vendim, dhe këtu është problemi i defektit të demokracisë, dhe këtu ndahem unë edhe unë me zotin Kraja dhe me gjithë demokratët e mi, do thoja realisht për hir të vërtetës, të cilët mbështesin linjën e zotit Berisha. Sepse, tham unë, që godasin drejtësinë. Sepse, jo, nuk e kam të drejtësia, kam të sistemi që kanë prodhuar. Dhe ky sistemi që kanë prodhuar ata dy individ për hir të vërtetës. Se kanë prodhuar bashkë. Po bashkë, absolutisht, janë autor të shkatrimit të demokracisë këtu. Për edhe zoti Kraj e din shumë mirë dhe gjithë e din shumë mirë, edhe vetë Berisha ka pranuar, prodhun këtë lloj autoritarizmi në shoqëri. E ke fjalën për votën e reformës drejtësi. 2008-a, 2008-a. Ajo ky sistem është për njerëz vërtetës. Çfarë? Kemi një grup deputetësh. Kemi një grup deputetësh që nuk reagojnë ndaj asnjë lloji nuk bie dakord vetëm për një arsye sepse deputetët me çkuar kriminale, vrasës dhe tutor prostitutash janë në listën e Partisë Socialiste. Po nuk e akuzoj unë Berishën për këtë gjë. Unë akuzoj Berishën sepse i dha të drejtën me ligj një kryetari të partisë, një kryetari të opozitës natko. Natko ose kujdo. Kryetari nuk pak rëndësi ka që vendosi cilin doje. Dhe çdo individ, pavarësisht të shkuarës së tij, mund të shpallet, Ky është një sistem që për hir të vërtetës, ky është një sistem që e ka kriju këtë gjendje. Po e ka kjo them brakilit e kësaj shoqërie. Nuk është sistemi i dimizetës, reforma zgjedhore, nga vendimarrja. Reforma zgjedhore nuk ekziston demokraci. E shkelur në prezencë ambasadorës amerikane, ambasadorit evropian, unë shkuam shumë lart. Jo, shkuam pak lart. Ne shkuam pak lart. Ne kemi një bisedë, pa nevojshëm, dashur që vendimi i sotëm, po dëgjoj, ne kemi marrë për bën një lojë analizë, po shkuam analiza kaca është. Reldar, a është lajmë që the lajmë përbën në faktin që kryeministri nuk respekton kushtetutën? Është vërtet kjo? A përbën lajmë faktin që mbase po kemi një përplasje kushtetuese ku vend? Kjo është një mazhorancë në këtë rast? Unë kjo nuk është përplasje. Nuk është përplasje? Ja, absolutisht jo. Nuk është përplasje, madje unë do thoja deri diku më lëni shije të një lloj frymarrje që kërkon gjykata kushtetuese ndoshta për mos reagim,
sepse çfarë? Mos reagim nga kush? Mos reagim të vendimit që ka dhënë, sepse ajo duhet kishte reaguar në mënyrë permanente, po pa diskutim. Dhe ka kriju një frymarrje mandatit të zonjës Gjaçka, për hir të vërtetës. Dhe po shkon 2025 me këtë zvarritje dhe mbylli mandatin ajo. Nuk ka kuptim. Prandaj gjykata kushtetuese duhet kishte reaguar akoma edhe më ashpër në raport me, sepse nuk mund të diskutojë një majorancë vendimin e gjykatës kushtetuese. Ne e kemi në kushtetut këtë përcaktuar qartë. Në ligje. Prandaj dhe çdo vendim i gjykatës kushtetuese është detyrues. Nuk është negocio, nuk negociohet vendimet e gjykatës kushtetuese. Tu është thelbi. Këtë në fakt tha dhe sot kryetari. Po pa diskutim. Dhe është shumë rregull në raport me rrugën ligjore, është vetëm një rrugë që duhet kishte bërë. Problemi qëndron te majoranca dhe pse nuk ky zotëri pse nuk pyet për shtetin. Tu qëndron problemi. Ku e merr kët kuraj? Tani këtu mund ta bëjmë edhe këtë debat. Pa diskutim. Okej, Rudina. Po, në një kohë që ekzekutivi ka kapur çdo lloj pushteti, kuptohet që drejtësia të paktën gjykata kushtetuese, pretendojmë që me drejtësinë e re gjykata kushtetuese të mos gjykata më supreme në këtë vend, unë e pash si një lloj tërheqje veshi që gjykata kushtetuese i bëri ekzekutivit dhe parlamentit. Po, prandaj tash një përplasje se nga po, ishte toni i përdorur edhe kryetarit gjykatës, kuptimin që ishte ultimativ vendimi i gjykatës kushtetuese, siç u tha pak më parë, është detyrues, edhe kjo duhet ndiqet nga parlamenti. Njëkohë që ekzekutivi Rama nuk kontrollohet nga parlamenti, opozita nuk lehet hapësira për të bërë pra atë punë që ja jep kushtetuta, në një kohë që presidenti thjesht është një noter ose një mbështetës i Ramës dhe nuk po kryen detyrën e tij ashtu siç duhet, që të kryej detyrën e tij, ne pretendojmë paktën, lajmi këtu është që majoranca duket qartë në këtë aferë me zonjën Gjaçka, që nuk po ndjek pra rrugën ligjore, po mundohet të mos respektoj pra atë që ata duhet të bëjnë dhe ta çojnë deri në fund, duke ja lënë gjykatës kushtetuese ta marrë pra në ashtu siç është bërë më parë dhe që pretendohet nga një drejtësi e re që të ketë një vendim përfundimtar dhe të respektohet pastaj më vonë nga kuvendi. Dhe ne duhet të lëmë drejtësinë të flasë në këtë rast, edhe unë mendoj që zoti Rama bashkë me majorancën në rastin e zonjës Gjaçka dhe në shumë raste të tjera duken qartë që ata nuk po respektojnë drejtësinë ashtu siç duhet ta respektojnë dhe siç kanë thënë pretendojnë që respektojnë në momentin që nuk i konvenjon. Dhe ky është timi që ne duhet ndjekim edhe të shikojmë me sy hapur që Rama në këtë rast është duke thyer ligjin dhe duke siç ka bërë shpeshherë dhe ky është një fakt që është shkelur kushtetutën e Shqipërisë. Në rast se ata nuk respektojnë pikërisht vendimin e gjykatës. Ardit, brenda sa kohë do duhet që kuvendi t'ia dërgoj mocionin e mandatit të Gjaçkës gjykatës kushtetuese? Ka një afat kohor brenda se kur përfundon mandati parlamentit? Atëherë janë dy sesione parlamentare të mbetura nga kjo legislaturë. Sesioni që nis në shtator dhe do të përfundojë në fund të këtij viti dhe sesioni i vitit arshëm që përfundon fillon janar dhe këtij viti kur përfundon në 27 korrik kur e ka? Ky sesion që jemi duke folur është janë edhe dy seanca të tjera, është janë edhe dy seancave do duhet që kuvendi jo domosdoshmërisht, pra këtë nisa të them, brenda këtij ndodhi që tani. Brenda këtij sesioni ka pak gjasa që të po themi të reflektohet më njëherë ky vendim i gjykatës kushtetuese, pasi duhet bëhet dhe zbardhja e vendimit dhe të plotësohen të gjitha procedurat dhe hapat protokollar të kësaj vendimare ditës së sotme. Por sesioni i arshëm që nis në shtator dhe përfundon kur duan i bëjnë edhe shpejt e shpejt. Po ne kemi parë që mbyllen disa procedura brenda orës, kemi parë që mbyllen disa procedura, jo vetëm këto në fakt, po edhe disa të mëparshme që kanë përfshirë edhe shumë institucione tjera përveç se vetëm presidentit dhe KQZ-s, por gjithsesi, ajo që nisa të them është që gjasa më të mëdha është që kjo fati i zonjës Gjaçka, e thon kështu, dhe më fati mandatit të saj të vendoset në sesionin e ardhshëm, atë që nis në shtator dhe përfundon në dhjetor gjithmonë, nëse nuk do të ketë zvarritje të mëtejshme nga majoranca socialiste dhe vullneti politik, po themi për ta mbajtur dhe për ta mbrojtur politikisht deri në fund. Kushtetuesia kërkesën majorancës për ta dërguar në Komisionin e Venecias e rrëzoi. Kjo ishte sinjali i parë në fakt për atë që pasoi më mbrapa, që u njoftua nga gjykata kushtetuese që të kërkojë nga majoranca që të zbatonte vendimin e saj. Eldar, mendon që kuvendi do të bindet këtë herë, do t'i bindet gjykatës kushtetuese apo
Rama dhe mazhoranca do ta mbrojnë deri në fund mandatin e Unë gjaqës. Mendoj që do ta mbrojnë deri në fund për të arsyen fabulën që thash më herët, sepse Rama nuk ka problem, Rama dorëzoi Koçëkullime, nuk po dorëzon Olta Gjaçkën. Tani kemi realist me këtë lloj gjëje. Ai këtu ekziston një fabul e cila lidh drejt për drejt kryeministin e Republikës së Shqipërisë dhe për të shpëtuar veten po pengon aq sa mundsi ka mandatin e zonjës Gjaçka për të mos u zbuluar fabula. Kaq është e gjithë kjo këtu të çon. Nuk mendoj unë që në pikpamjen politike ose të majtë ose të rëndësisë që ka Olta Gjaçka më shumë peshë se sa Koçëkullime. Jemi realistë. Për shumë arsye, edhe për pushtetin që ka pasur zoti Kokdhima më herët, pra në raporti i ti të dy investitor në jug në fakt janë po, raporti i ti dakor, por raporti i ti me individet është vetëm thjesht raport personal dhe politik, por ama nuk njeh lidhje tjera, deri tani ka treguar që nuk njeh. Kjo është gjë mirë apo gjë e keqe? Unë mendoj që kjo pa diskutim që është gjë pozitive në që do respektoshim shtetin, ligjor po. Okay. Mirë, Eldar, një pyetje kam, e kam dhe për Udinën në fakt, jo vetëm për ty. Po më qenë se ti thua Rama do t'a qojë deri në fund, që të mos t'i bindet kushtetuese, do gjej artifica, do t'a zvarrisi, do t'a mbrojë deri në fund Olta Gjaçkën, si do t'a, si, ja po të bëj një pyetje unë retorike, se kërkoj përgjigje nga, si mund t'ja justifikoj një dërgim i dytë, çfarë ndryshon nga mocioni i parë? Çfarë ndryshoi nga hera parë kjo e dyta? Kaq është pyetja. Pse nuk mund t'ja Pra me të njëjtin arsye ti. Po është një jetë logjike, është një jetë logjike. Edhe gjykata kushtetuese ka vepruar me të njëjtën logjikë. Me njëjtin precedent. Dhe nëse ndodh kjo, a do duhet për shkakun që ndërkombëtarët kanë një reagim më të fortë ndaj kësaj? Po kjo është një gjë që kemi sy tek ata kur vjen. Tani më thanë të drejtën zgjidhja. Më thanë të drejtën ndërkombëtarët duhet kishin një reagim shumë të fortë. Raport edhe me këtë dhe mënyrën se si është katandis. I shoh ndërkombëtarët jo shumë të angazhuar të paktën publikisht, nuk e di se çfarë ndodh në korridore e politikës, por unë po them për atë që transmetohet media dhe këtë ndjek me vëmendje shumë të madhe. Nuk ka asnjë lloj reagimi dhe qytetarët duhet ta kuptojnë që gjykata kushtetuese është qatia një shteti, është kulmi një shteti. Dhe imagjinoni nëse nuk respektohet kjo gjykatë kushtetuese, imagjinoj që farë ndollë me institucionet ligjore. Ok. Ka që është, dhe e gjithë revolta ime për hirë zvërtetës, është se unë nuk unë të kërkoj të qytetarët, thirrjen, unë nuk e kërkoj asë pak, unë nuk jam si, dhe nuk mendoj si politikanët që bëjnë thirrje qytetarëve që dilin në përsheshë, dilin në përrrugë, dilin për këto, sepse në fund funit qytetarët e kanë përfaqësuesit e tyre aty, kanë bërë zërin e kanë bërë zërin e tyre, dhe çfarë ju takon deputetëve, pa diskutim, duhet jenë në blok për të mbrojtur institucionet dhe ndarjen e pushtetit. Dhe kjo gjë shifet se kemi një klasë politike realisht të kompromentuar në shumë aspekte. Dhe prandaj nga të dyja palët. Po pa diskutim dhe prandaj nuk ka asnjë gjë serioze këtu. Në qovë se do kaloni të protesta, unë do t'jap disa fakte, se kush bën thirri. Dhe unë jam i shqetësuar si qytetar, dhe po ta them sigurt, jam i shqetësuar si qytetar, dhe jam shumë i shqetësuar edhe si njëri që kam bindje të djatha. Dhe ndoshta mund t'jem ndër gazetarët e vetëm në media që e transmetoj publikisht këtë gjë, dhe nuk kam asnjë lloj përkundrazi e kam dera këtë gjë. Ja, aty do shkojmë, te protesta do shkojmë, mos e zauroj. Po pa diskutim do ta them, por këtu duhet kemi një sjellje të ndryshe. Ndaj institucione drejtësisë, qasjes që ka kjo klasë politike. Mirë, meqense na futet këtu tani, dakor, jo, se mund, e kisha pyetje për akimin. Nuk le zgjata mbyllja. Jo, meqense na futet tek qasja ndryshe ndaj institucioneve drejtësisë, se të pyeta nëse do duhej që ndërkombëtarët kishin një reagim më të fortë ndaj kësaj sjellje të mazhorancës ndaj kushtetueses nëse do të shkojnë deri në fund mbrojtjes së Gjaçkës, por ama sot, ditën e sotme, një delegacion me zyrtar të Shtetit Bashkuar të Amerikës, kanë vizituar SPAK-un, duke i dhënë një mbështetje të madhe, edhe gjykatën kushtetuese e kanë. Pikërisht dhe përpara vendimit. Për rastësi që të ndihmoj, vetëm 30 minuta përpara se të jepë vendimi. Jepë vendimi. Me këtë që po thua Ardit, mendon që ka patur një influencë? Jo, është thjesht rastësi. Asgjë tjetër. Absolutisht, nuk ka thjesht rastësia.
kjo është rruga e vetme ligjore, mund të verifikojnë edhe jurista, nuk e di kush është jurist nga ne, por problemi që ndron që është e vetme rrugë ligjore që kishte në dorë për të vepruar gjykata kushtetuese. Në raport me këtë rast. Mirë, që përmenda delegacionin e prokurorëve dhe gjyqtarëve nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës që ishin në gjykatën kushtetuese, thash, kjo pyes nëse është rastësi vendimi apo ka pasur një influencë nga ana tyre. Megjithatë, pas vizitës në SPAK, në njoftimin që ka bërë edhe ambasada amerikane, ata kanë nënvizuar se sa e rëndësishme është të ndjekësh penalisht me integritet dhe profesionalizëm për të luftuar korrupsionin, krimin e organizuar dhe pandëshkueshmërinë. Shtetet e Bashkuara janë krenar që mbështesin SPAK dhe institucionet e tjera të cilat përndërtojnë një demokraci më të fortë për popullin shqiptar. Zoti Kraja, kur e shihni gjithë këtë mbështetje të SBA-s ndaj SPAK-ut kryesisht, ndaj institucioneve të drejtësisë, nuk ju bën të ndryshoni pak qasjen agresive që keni ndaj tyre? Erla, më duket një pyetje naive, e cekët, madje e papranueshme. Ashtu bëjnë gazetarët, pyetje naive e cekët. Do ja shpjegoj pse. Që ju t'jepni shpjegime, e di pse, ja ta shpjegoj pse. Ne e adhurojmë Amerikën. Adhurojmë lirinë që gazetarët kanë atje për të investiguar drejtorët e PSD-s, drejtorët dhe pronarët e mediave që merrin para nga inkriminatorët. E adhurojmë Amerikën sepse gazetarët, por dhe politikanët dhe gjykatë ta kushtetuese ka mundësin që të rëzoj gjdo kënd. Dhe nuk përfundojmë si këto si debatet që po flasëm të ashtë, nuk ka një vendim, sot ka thjeshtë deklarat, realisht. Pra, nëse 2-3... Po, bështet që të në fyrë ndaj drejtësise, e adhuroni dhe atë. Po, pikrish për ta që të në fundë. Dhe të jesh e, po themi, i drejtuar nga ky pasion për perëndimin, në kupton që të jesh i drejtuar nga pasioni për shtetin e drejtës, ku institucionet janë pavarura, dhe drejtësia është e verbër, dhe është e verbër si ndaj ngjyrës politike, si ndaj flamurit i cili mund ta ketë sponsorizuar atë. Dhe drejtësia e pavarur në kupton që 5 drejtorët e Erjon Velis duhet të ishin bashkë me Erjon Velin në burg, dhe të mos gjendemi në një situatë ku Edi Rama shkon dhe korrupton Charles McGonigal, drejtorin e FBI-s amerikane, dhe ne jemi, ja ta mbaroj për ta shëra, bëre pyetjen, dëgjoj të përgjigjen. Mirë, se ti mund të marrësh shembuj pafund këtu. Edhe një herë, Ela, ti përmendesh Shtetet e Bashkuara të Amerikës, unë do të bashkohem me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Jam drejtën time për të përgjigjur ashtu siç ke drejtën tënde për të bërë pyetjen. Eri përsëris. Kushtetuta i një opozitës të drejtën për të patur interpelancë. Një nga këto interpelanca është kërkuar për Charles McGonigal, është refuzuar masivisht. Janë 32 ligje që janë bllokuar pa u futur fare në diskutim. Mirë, këto s'ka lidhje me SPAK-un dhe me drejtësinë. Erla, përkundrazi, kushtetuta e parashikon kompetencat e të drejta për opozitët të cilët janë shkelur. Pra, kushtetuta në kupton tre pushtetet, ekzekutiv, ligjori dhe... Pra, dhe ju këto shkelje të guvëndit ja dërgoni kushtetueses, më Që do të thot, nëse një prokuror amerikan apo europian shkon dhe viziton SPAK-un, nuk do të thot që SPAK-u është më i lirë, më i pavarur, më i mirë. Për kundrazi, do të thotë që Shtetet e Bashkuara vazhdojnë të investojnë në këtë institucion, në këtë reformë drejtësie, e cila ende nuk po prodhon drejtësinë që kërkojnë shqiptarët. Ende nuk po prodhon atë... Po vendos demokracinë, thotë SBA-ja. Pra, nëse do të vazhdojmë dhe njëherë në fjalitë që Edi Rama mbështet nga Amerika, unë jam dakord me ty, Erla, unë mendoj që jemi më pak se 2 milion shqiptarë në këtë vend, sipas shifrave më të fundit janë mbi 60.000 shqiptarë që kanë shkuar vetëm në SBA nga viti 2013 deri në vitin 2023, në 10 vitet e fundit, mbi 60.000 shqiptarë që kanë marrë green card, dhe realiteti është krejt tjetër, droga shqiptare po bëhet problem për Amerikën Latine dhe për pasojë dhe për sigurinë kombëtare të Shteteve Bashkuara të Amerikës, e që do të thotë Amerika ka hapur një zyrë të dejas në Shqipëri si kur në njëherë, sepse e kupton që kjo realitet kriminal, ku korruptohen politikan, por dhe prokuror, por dhe gazetar, por dhe si përmarës, por dhe qytetar nga më të ndryshmit me ato 50.000 lekëshin që i vjetë në nënkërcënim në një krimineli që shkon blenë vota në fshat, si që ka që rasin në veri e këshu me rallë, e pra ne duham të japim fund të realiteti, dhe nesër në orën 8, protesta është për Shqipërinë. Mirë, protesta, po jemi në kushtet kur ata kanë ardhur, ti ke drejt të bësh përgjigjen tënde. Nuk edhe një herë, shikoj edhe një herë. Po përgjigja nuk mund të jetë demokratike, edhe një herë absolutisht. Para çdo ti po pyetun për përgjigjen. Në lok, po edhe absolutisht, po. Përgjigja duhet të ketë lidhje me pyetjen. Nesër në orën 8 po dalim po për të kërkuar standardet si në Amerikë, për të kërkuar standarde si në Europë, ku gjykata kushtetuese është realisht e pavarur, ku gjyqtarët nuk shkojnë... Mi pra, Amerikanët kanë ardhur këtu dhe i kanë thënë qytetarëve, ne këta besojmë, këta CPAK. Jo, nuk kanë thënë këtë. Jo, ata vendosin demokracinë, pra ata lexojnë edhe njëherë. Jo, Erla, jo, vikesh, ti bëj lajmin se duash, unë bëj lajmin se të duash. Unë lajmin e kam bërë ata, unë lexoj njoftimin. Përqafojnë vlera... Po ndërtojnë një demokraci më të fortë për popullin shqiptar. Sigurisht,
Sigurisht, kjo është ambicia që partnerët tanë perëndimor kanë për këtë vend dhe ata e shohin çdo ditë se si një kryeministër që ka korruptuar drejtorin e tyre të FBI-s, mendoni se si i korrupton drejtorët e policisë Tahirit apo të atë Fatmir Xhafat që vuri vllain e tij kriminal. Kjo është e vërteta. Partnerët europian nuk janë të verbër, as partnerët amerikan. Ata investojnë masivisht tek SPAK-u dhe tek reforma drejtësisë sepse kanë pritshmëri për më shumë. Ky është thelbi dhe qytetarët shqiptarë nuk duhet kompleksojnë as pak nga pyetjet tiva sikur Amerika mbështet SPAK-un dhe nuk mbështet opozitën. Absolutisht jo. Amerika është një vizion për një shtet funksional ku njerëzit janë të lirë dhe nuk ata nuk thanë zoti Kraja që ja. Altin Dumani është kryekriminal. Altin Dumani ka për përgjegjësi të përgjigjet gjykatës, e cila i ka thënë pse nuk e trajton dosjen 5D si një grup i strukturuar kriminal, pse i ndave dosjen e incineratorëve në tre dosje të vogla për shpërdorim detyre ndërkohë që janë 150 milionë. Sa ka thënë gjykata? Edhe e keni gabim, e keni shumë gabim, ja bëni detyrën si gazetar, gjykata, GJKO-ja është për Qartazi, ta mbaron, Qartazi e shprehu para disa ditësh, GJKO-ja shprehu Qartazi para së dalë sidës, që dosja 5D duhet trajtohet si një grup i strukturuar kriminal, dhe jo i ndarë veçmasi. Nëse nuk e keni lajmin, merreni. Ja ku për arriprosis dhe njerë. I kemi dëgjuar, o, zoti Kraja. Edhe ashtu, që do të thotë, Altin Dumani, pse e qonë incineratorin të ndarë në tre dosje, fjeri veçën, basani veçën. Tani. A, si jemi për këtë gjë? Po, si jemi... Nesë në orën 8 qytetarët dalin pikërisht për këtë. Ju si jeni për atë, ne jemi për këtë. Unë i ftoj dhe gjithë shqiptarët. Do një... zoti ju dëgjojnë dhe ju dalin. Absolutisht, ne kuptojmë shumë mirë qytetarët sensin e pyetjeve, sikur Amerika mbështet një palë dhe jo një palë tjetër. Të jesh me Amerikën është me pasionin e Amerikës për drejtësinë e pavarur. Debatin vetëm ne të dy bashkë. Tash edhe ju bëni pyetjet, edhe unë ju përgjigjja. Ju ndërprerni, ju ndërprerni. Duhet opozita një qasje ndryshe ndaj institucioneve të drejtësisë. Opozita po bën një detyrë bazike për të respektuar si një organ, opozita po bërë një detyrë bazike për të bërë një organ përfaqësues. Kur 32 nisma ligjore të opozitës bllokohen pa u futur fare në procesin e komisioneve. Mirë, se i thekë, mund të përsërisim. Do të thënë, ai thashë që 5 komisionet hetimore u bllokuan, që kryetari i opozitës u arrestuan në shkeljet kushtetutës gjykata. Ai dim këto gjëra, i dim, i kemi folur. Ne kemi bërë të gjitha tani që mos ta bëjmë më lart, pra se dua të shpërndaj bisedën. Perfekt. Nëse në orën 8 ne po dalim pikërisht për këtë arsye sepse nuk është për vetëm për opozitën, po dalim për. Do dalemi aty për çfarë është? Do ndalemi pra. Do kush është qëllimi i protestës? Dakor. Kujt ia drejtoni ti? Dakor. Ardit çfarë kishe për të shtuar? Jo, kishe pastaj te protesta. Do kalojmë te protesta, po thjesht kisha për të thënë diçka, duke qenë se zoti Kraja u ndal të fliste dhe tha që është janë problemi qeveritarët e korruptuar, gjyqtarët e korruptuar, gazetarët e korruptuar, edhe çfarë nuk tha që ishin korruptuar, po harroi të thoshte që ka edhe ca politikanë. Shumë politikanë korruptuar. Politikanë edhe nga opozita të korruptuar. Patjetër, mo. Patjetër, po as i kompleks. Ore, absolut as i kompleks. Ore, as i kompleks, ka ky është problemi sepse politika është parë si një instrument për të pasuruar, për të tjetërsuar të vërtetat, për të abuzuar me bashkombas. Në çdo fush në arsim 47% të fëmijëve që pranë keq ushqyer, 59% e buxhetit të shëndetësisë paguhet nga xhepi qytetarëve. Pse? Sepse politika në këto 30 vjet ka absolutisht mëkate madhore për situatën ku jemi, as diskutohet nga ku dhe ndërhyrjet e partnerëve amerikan dhe europian që janë më së mirëpritura, por kurrësi të mos tjetërsojmë fjalët që jemi në një situatë kur Rama gëzon mbështetje, po mbase nga rriti Soros, por kurrësi nga shteti, nga parimet e demokracisë dhe pavarësisë institucioneve euroatlantike, kurrësi Partia Demokratike, Partia Socialiste vetë kërkon shërë nga ju të dini çfarë thonë socialistët. Edhe Partia Socialiste, ne kemi qenë gjithë sot ditë duke takuar qytetar për të bërë thirrje për protestën e nesër në orën 8 para kryeministrisë. Socialista ka ndaluar të thonë dhe ne jemi socialistë, por nuk mund të pranojmë që kriminal, vrasës, tutor të bëhen kryetar bashkie, deputet, ministra. Pra, thirrja e protestës nesër mesh edhe për socialistët, edhe për demokratët, për çdo shqiptar, se këta në zgjedhjen e fundit rezultoi që kishte më shumë votuese shqiptar janë në territor. Edhe njëherë, Ema, edhe njëherë, në censu si doli, i tjetër, absolutisht a i vërteti, që në zgjedhjet e 2021-shit, gjasat janë që të kishte më shumë votues. Mese kanë galuar 2 vjetë, o, Akil, tani, këto 2 vjetë kanë... Censu si të regoj që kishte shanse të larta, që ka patur më shumë votues fizik se sa shqiptarë në teritor. Kaq. Okej. Kaq.
Rudina. Po kjo se nuk do ishte çudi se ne dim që ka emigrant që vijnë për vetëm për të votuar zot e krajës. Ndjes që ta kam. Patjetër, absolutisht që ka, absolutisht që ka. Madje, madje nëse nëse do i rikthehemi pak, një nga ankesat. A vjen dakord që ka 1 milion shqiptar të larguar? Po jo, pra se a nuk janë 1 milion të larguar tani. Tani mos kalojmë se kaluam nga kushtetuesia tek te censusi. Prit, qëndrojmë edhe një pyetje kam për Rudinën për këtë çështje dhe pastaj ndalemi te protesta e ditës së nesërme. Ti si e sheh edhe qëndrimin e opozitës dhe gjuhën e përdorur ndaj SPAK-ut dhe institucioneve të drejtësisë në një kohë kur qoftë mbështetja qytetare, qoftë mbështetja e SBA-s është maksimale për ta? E vërtet është. E para unë mendoj që SPAK ka bërë veprime të cilat e kanë vënë në dyshim mënyrën se si ka përdorur, si thua, dy standarde qoftë me disa çështje që ka marrë për sipër, sidomos me kur flasim për çështjen e inceneratorëve dhe dosjes 5D. Dhe fakti që nuk ka vepruar në kohë tregon që ka një lloj tentative ndërhyrje. Pra, nuk është lajm për shqiptarët për t'i thënë atyre që gjatë gjithë kohës ka patur, domethënë, qeveria e sotshme, majoranca ka tentuar në mënyra të ndryshme për të kapur drejtsin, apo në këtë rast edhe SPAK, dhe ndërhyrja e tyre ndoshta mund të ketë kapur një ose dy persona brenda këti institucioni, por mendoj që mbështetja e Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe drejtësia e re, pra edhe disa nga vendimet që SPAK ka marrë, pra burgosja e disa politikanëve të lartë, funksionarëve të lartë të majorancës që tregon hapur pra korrupsionin në këtë vend, plagën e madhe që po tenton ta shërojë, pra ka një lloj rezultati në këtë drejtim. Ndaj unë mendoj që nëse SPAK do jetë në lartësinë e duhur, sepse është se ka treguar akoma një organ që nuk është i vetmi organ që tani po funksionon në interes të në interesin publik. Dhe sepse parlamenti është sunguar, pra opozita nuk është në gjendje të ushtrojë detyrën e saj brenda parlamentit. Rama po mundohet në gjitha mënyrat, vetëm nëpërmjet rolit të tij siç e ka bërë prej vitesh, si ai dhe vetëm ai që e bën gjithë politikën e jashtme, politikën e brendshme, çdo gjë në këtë vend. Ndaj çka ka mbetur tani, shpresat e fundit të qytetarëve shqiptar dhe opozita, ajo që është përçarë në mënyrën se si Rama ka dirigjuar, në mënyrën se si ka tentoj të kap opozitën me lojrat e tij strategjike e tjerë, e ka bërë shumë vështirë që në këtë vend të ketë hapësirë që qytetarët pra të angazhohen dhe të jenë pjesë e politikës. Janë të zhgënjur nga politika dhe nga majoranca në këtë rast, që dita ditës po shikohet fare qartë që të gjitha dështimet, aferat e jashtëzakonshme që kanë dalur hapur. Por çka është e rëndësishme është e para që gjykata, drejtësia, gjykata kushtetuese, SPAK të funksionojë dhe opozita të bëhet pra sa më e fortë dhe sa më shpresëdhënëse për qytetarët, sepse është momenti, koha ku mirë, sa aty do ndalemi tek ne mund të bëjmë një kthesë të jashtëzakonshme dhe i kemi të gjitha premisat për ta bërë këtë gjë. Okej, Reldar, ke një koment fundit para apo të kalojmë reklama? Për çfarë? Për jo, për këtë pjesë që folëm. Jo, un jam plotësisht dakord me mund duk sikur do të kam një çase, jo, nuk do të ndaloja, kam një çase të ngjashme realisht me parafolësit dhe nuk edhe unë e shoh problematike situatën në Shqipëri për hiç vërtetës. Nuk e mendoj ndryshe. Jo, unë kisha edhe tek SPAK-u, tek drejtësia, tek këtë gjë ka një e para punës nga po tash studiosh në profesionin tim edhe në tëndin, në shkencat e komunikimit ne e dim që nuk mund të lëvizësh me një kartë elektorale ku 70% e qytetarëve shqiptarë e mbështesin. Do të thonë në 70% që 70% e duan. Po e duan. Pra, edhe elektoralisht nuk është kartë kjo. Megjithatë, nëse retorika e Partisë Demokratike kundrejt drejtësisë së re dhe institucionit drejtësisë së re në këtë moment që flasim është e gabuar. Jo se nuk kanë të drejtë në disa aspekte për hijes vërtetës. Okej. Okay. Por në përgjithësi thua nuk është kartë për sa koka. Është e gabuar. Është e gabuar dhe çfarë e tjetërson? E tjetërson edhe të drejtën. E tjetërson të drejtën për shumë arsye të caktuara që ne i dim. Është një drejtësim e probleme, pa diskutim është, por s'kemi parë në 30 e ca vite të paralajmërojnë figurat më të rëndësishme të shtetit për hijes vërtetës në dyert të gjykatave dhe në burg. Ne nuk e kemi parë. Nëse e kanë parë të tjerët, do të ishim dakord, po unë jo. Nuk e kisha parë. Dhe mbaj mend shumë mirë, pakon që nga 92-shi.
duke përjashtu ato arrestimet që u bën atëherë. Ardhit një fjalë se do të shkojnë reklama. Vetëm diçka të shkurtër përpara se të shkojmë në reklama. Unë mendoj këtë gjë, Ela, që nëse opozita, Partia Demokratike sot nuk arrin dot të shoh që kjo drejtësi me të mira dhe të këqija të kësaj, sa tani pretendojmë perfeksion, do ishte absurditet, sepse në Shqipëri jemi dhe është derivati i kësaj shoqërie me të mira dhe të këqija të kësaj. Por nëse nuk arrin të shoh atë të gjithë asistet, meqense jemi në kohë europiane, të gjithë asistet që kjo drejtësi po i ofron opozitës, mendoj se është miope, do rëndis vetëm disa. Gjykata kushtetuese i jep një super asist Partisë Demokratike duke i hedhur poshtë ligjin e famshëm të taksimit të profesionistëve të lirë. Unë jam gazetar që mbuloj Partinë Demokratike dhe mund të them që përfitimi mediatik dhe politik i Partisë Demokratike nga kjo asist që i ka dhënë gjykata kushtetuese ka qenë thujse zero. Ku që kishe mundësin e shkëlqyer që ta afroje një lloj elektorati për cilin Partia Demokratike dhe opozita vuan. E thën këtë. Asisti parë, asisti tjetër, ke zëvendës kryeministra, ministra, deputet, kryetar bashkie, pa fund. So, ne shohim pothuajse çdo ditë. Jo, opozita që i ka identifikuar gjithë këto. Absolutisht, po duhet të përfitojë, duhet të përfitojë pra si barre këtë për shkak të fiton edhe impaktin, impaktin te publiku. Fitimi drejtësinë e kemi bërë ne. Përfitimi gjithmonë është te impakti te publiku, sot qytetarët dhe nëse ne do ndarim të pyesim 10 qytetarë dhe do i themi ata që kanë përfituar nga heqja ta taksës. Po kemi denoncuar me 10 herë. Unë di shumë mirë, po thash kredon politike nuk e keni marrë në maksimum ai sa mund ta kishit marrë. Po. Që do duhet ta merrni, siç po përpiqet Rama ta marrë, shpesh e kemi analizuar në këtë studio që po tenton ta kthejë në favor këtë që në fakt po ndodh me spakun, duke thënë kemi bërë në drejtësinë, pastroi dhe radhët tona e tjerë. Mirë, shkojmë në reklamën, pjesën e dytë rikthehemi tek protesta e opozitës ditën e nesërme.